Fushat e prekura nga korrupsioni ishte tema e debatit publik që u mbajt sot në komunën e Gostivarit, ku Asociacioni për Iniciativa Demokratike i ka bërë publike rezultatet e hulumtimit të kryer mbi këtë temë në 5 komuna, edhe të në Gostivar, Kumanov, Shtip, Kavadar dhe Manastir. Në mesin e përfaqësuesve të institucioneve të ndryshme që po merrnin pjesë në këtë debat publik, i pranishëm ishte edhe kryetari i komunës së Gostivarit Arben Taravari. Ai tha se rezultatet e këtij hulumtimi flasin se Gostivari regjistron korrupsion më të ulët nga të gjitha komunat e përfshira në këtë hulumtim me një dallim të theksuar, ndërsa qytetarët e anketuar shprehen më të lirë në denoncimin e rasteve të korrupsionit. Gostivari me një dallim statistikor të rëndësishëm ka korrupsion më të vogël se të gjitha komunat tjera të analizuara, që natyrisht na bën krenar si udhëheqje lokale. Dhe puna e dytë që shumë e rëndësi, në pyetjen se sa mund të ndikoje shoqëria civile dhe qytetarët në uljen e korrupsionit në nivel komunal, në nivel lokal, në Gostivar njerëzit mund të flasin shumë më lirshëm dhe mendojnë edhe shoqata qeveritare, edhe qytetarët se mund të kenë impakt dhe mund të ndikojnë që kjo të zvoglohet, që vetvetiu flet për mënyrën e qeverisjes së pushtetit lokal këto 3 vitet e fundit, ku lejohet çdo qytetari të bën kritika, të shpreh revoltën e tij, të tregon padrejtësitë të cilët mendojnë se janë bërë ndaj atyre, të jetë pjesë e vendimmarrjeve duke nisur prej programit për implementim në komunë të Gostivarit, po e gjithashtu edhe në krijimin e politikave të cilët i bën pushteti lokal. Drejtori ekzekutiv i Adit, Lulzim Aziri, tha se mosbesimi në institucione është faktori kryesor për mos raportimin e korrupsionit dhe vuri në dukje se 80% nga qytetarët e anketuar në 5 komunat e përfshira në hulumtim konsiderojnë se korrupsioni është rritur në 10 vitet e fundit. Janë të shumta analizat për korrupsionin në nivel qendror, por shumë pak i është dhënë rëndësi korrupsionit në nivel lokal, ndërsa si dukuri e njëjti është prezent edhe në për komuna. Besoj se e dini që korrupsioni e dobson pushtetin, besimin ndaj pushtetit, korrupsioni nxit varfërinë, korrupsioni pengon zhvillimin e përditshëm në shoqëri dhe si e tillë kemi dashur që institucionet relevante në luftë kundër korrupsionit të jenë më të vetëdijshme dhe ta luftojnë më me vendosmëri të njëjtin dhe në këtë drejtim ne si shoqëri civile që mund të bëjmë është vetëm të ofrojmë analizat tona që më të azhurohen nga ana e institucioneve relevante. Ekspertja Maria Dimitrovska tha se të dhënat e anketës realizuar me qytetarët e Gostivarit flasin se një numër i konsiderueshëm i tyre konsiderojnë se dëshira për pasurim të shpejtë të njerëzve në pushtet i ndihmon korrupsionit. Sipas tyre, gjyqësori është institucioni më kompetent për të luftuar korrupsionin, e nga ana tjetër pikërisht ky institucion është më i korruptuari. Rezultatet e pokazuan deka postoi percepcia. Të dhënat e hulumtimit tregojnë se qytetarët kanë kontakt të rregullt me institucionet nga sfera e shëndetësisë, policisë e gjyqësorit. Kështu që sipas kësaj, shumica e të anketuarve kanë thënë se u është kërkuar rryshvet nga ne këtyre institucioneve. Rryshveti nga ne një institucioni të kujdesit shëndetësor më shpesh kërkohet gjatë situatave kur duhet të kryet ndonjë operacion apo për rastet shërimit. Rryshveti nga policia vjen në shprehje gjatë gjobave dhe aksidenteve në trafik. Pjesa më e madhe e të anketuarve në 5 komunat e lartë përmendura konsiderojnë se nuk duhet të denoncohet korrupsioni, sepse besimi tek institucionet e shtetit është i vogël. Sipas tyre, në rastet e denoncimit, institucionet nuk do të veprojnë sipas kompetencave të tyre dhe e dyta është se ata kanë frikë nga revanshizmi, shprehet ajo. Raporti për vlerësimin e fushave të rrezikshme të korrupsionit në nivel lokal është përgatitur nga Asociacioni për Iniciativa Demokratike në kuadër të projektit të USAID-it për pjesëmarrjen e qytetarëve. Ky është debati i parë publik për shpalosjen e gjetjeve nga vlerësimi i fushave të prekshme të korrupsionit në nivel lokal, ndërsa pritet të mbahen edhe 4 debate të këtilla publike në komunat Kumanov, Shtip, Kavadar dhe Manastir.